Komisioni Qendror zgjedhor mes polemikave ka certifikuar rezultatet përfundimtare të raundit të dytë të zgjedhjeve për kryetar të Prizrenit dhe Kllokotit. Mes polemikave, Komisioni Qendror I zgjedhjeve ka certifikuar rezultatet për kryetar të Prizrenit dhe Kllokotit. Përfaqësuesi I lëvizjes vetëvendosje në KQZ, Alim Rama, u shpreh I vendosur se ka ndërzuar ankesë në gjykatën supreme, por nuk ofroi dëshmi për një gjë të tillë. Ai tha se për shkak të kësaj ankese, certifikimi rezultateve të zgjedhjeve në Prizren duhet të shtyhet. Lëvizja vetëvendosje ka dërguar ankesën në gjykatën supreme. Unë ju kam dhënë dëshminë e dëftesës së postës. Tash për shkak që administrative, unë mendoj që nuk mundemi na me procedurë për certifikimin e rezultateve për Prizren. Këtë e kundërshtoi antari I KQZ-s nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Ilir Gashi, I cili tha se ankesa e tillë është mohuar nga Supremja. Rendin e ditës do t'i përmbahemi, konform edhe dokumentet që na kanë ardhur nga Gjykata Supreme, kundër të tjerash në shkresën e kërkuar zyrtarisht, thotë që Gjykata Supreme nuk ka asnjë ankesë dhe jeni të lirë që ta certifikoni rezultatet e komunës Prizrenit dhe Kllokotit. Kështu që ne nuk kemi më se çfarë të presim. Njësoj u shpreh edhe kryesuesi I KQZ-s Kreshnik Radoniqi, I cili theksoi se deri në orën 11 të ditës së sotme, Gjykata Supreme I ka konfirmuar që nuk ka ankesë për shqyrtim. Në këtë dëftesë nuk theksohet askush që kemi të bëjmë me ankesë, por kemi të bëjmë me dërgesa thot letrat, marrë si Gjykata Supreme, adresa Pallati Drejtësisë Hajvali. Unë nuk mund të kuptoj për kësaj shkresës që kemi të bëjmë ndër një ankesë. Me gjithë paqartësitë, KQZ-ja me 8 vota pro vendosi për certifikimin e rezultateve në Prizren. Zgjedhjet lokale të rundit të dytë janë mbajtur më 14.